mbjellën në stërvitje sepse të shtunën ndeshja e dytë e juaj në boksën profesionist. Besoj që po prisni me interes. Patjetër, kena pas stërvitje shumë dhe mendojmë që duhet me na shpërbly. E njihni kundërshtarin? Po, kemi studiuar me profesorin, është nga Bosnia. Çdo stërvitja ka shumë mirë dhe presim fitoren. E keni filluar mirë karrierën e boksit profesionist dhe tashmë besoj që do të silloni në fitoren e dytë. Po, patjetër, aty është çdo gjë, qëllimi, programi që kena bërë deri tash është për të marrë fitoren. Duket që po prisni me shumë interes ndeshjen së shtunës. Ka ndonjë motiv më shumë? Po, patjetër, sepse siç edhe memoriali quhet, vetë memoriali bëhet për të kujtu figurat e shuara të boksit, shkodran dhe trajnerëve tonë. Dhe fitoria ime ose ndeshja ime dedikohet për së kujtim ndemit trajnerit tim parë që më ka ndihmu me hapet e parë në karrierë të boksit. Dhe dëshira për të fituar do të jetë një motiv më tepër për nderuar edhe trajnerin tuaj. Figurën e tij, patjetër, do të bëhet pa mujtën me arrit fitoren. Synimet për të ardhmen do të vazhdojë Beki Mbjellën në boksin profesionist? Patjetër, përditje jemi në stërvitje, çdo gjë do të shkojë mirë dhe do të arrijmë, do të vazhdojmë rrugën tonë.